I ftuar në intervistën e mbrëmjes ish presidenti Republikës Alfred Mojsiu u shpreh se presidenti duhet të zgjidhet nga populli. Kjo është formula, sipas tij, që kreu i shtetit të mos jetë një nën punës partiak, por të shërbejë vendit me të gjitha kompetencat e institucionit. Presidenti duhet zgjidhet nga populli. Se kështu siç e kemi neve, politika tendon të dërgojë në presidencë jo një kryetar shteti, por një nën punës. Duhet zgjidhet vërtet një personalitet i cili diti i apërru problemeve, të shpangen nga politika. Për ish presidentin Mojsiu, reforma në drejtësi është arritja më e madhe e vendit, por realizimi kësaj reforme po zgjatet dhe po kuptohet qartë se edhe në sistemin aktual të drejtësisë, por edhe në politik, ka persona që nuk e duan atë. Tore është politika, që e ka vënuar, sepse gjithmonë donte që kjo reformë nuk guxon të dilte kundër saj, sepse vetë populli kërkonte. Indirekt kërkonin ta vononin edhe ta zbustin. Ata që kanë marrë përsipër duhet me vendosje ta çojnë përpara. Dhe zbutja e kam fjalën këtu që unë për shkakun kam qenë mendimi që politika mos mundet duhet fare në këtë reformë. Për situatën post-zgjedhore në Maqedoni, presidenti u shpreh se politikanët duhet të jenë të kujdesshëm, të lënë më njan grindjet e tyre dhe të realizojnë qëllimet e shqiptarëve.